Ndërsa inspektoriati ndërtimor vion aksion për prishjen e ndërtimeve pa leje në Tiranë, kreu i këtij institucioni Florenc Hoxhaj ka apeluar eksponentë të Partisë Socialiste që të mos nxisin dhunë dhe ndërtime pa leje. Reagimi i kreut të inspektoriatit erdhi pas dhunës së ushtruar një ditë më parë ndaj inspektorit të inspektoriatit ndërtimor, për të cilin tha se menjëherë inspektoriati ka bërë kallëzimin për katës në komisariatin numër 4 në kryeqytet, ndaj personit që goditi me mjete të forta inspektorin. Duke folur për këtë çështje, Hoxhaj ftoi përfaqësuesit e Partisë Socialiste që të mos nxisin qytetarët për të ndërtuar pa leje. Gjej rastin për t'i bërë thirrje disa deputetëve të Partisë Socialiste që të mos hedhin parulla për të ndihmuar qytetarët ose më mirë për të nxitur qytetarët për të ndërtuar pa leje. Gjithashtu i bëj thirrje këtyre individëve që të mbështesin në inspektoratin ndërtimor urbanistik Bashkisë Tiranës dhe më të mos nxisin këto individ të ushtrojnë dhunë dhe të mbrojnë individët që kanë ushtruar dhunë ndaj punojësve të inspektoratit në gjatë kryesës së detyrës së tyre shtetërore. Nga ana e inspektorit të inspektoratit ndërtimor janë marrë masa duke bërë kallëzimin për katës në komisariatin e policisë numër 4 dhe ndaj individit në fjalë janë marrë edhe masa domethënë për çetim gjendje të lirë me aq sa kam informacionin tim nga ana e komisariatit të policisë. Ndërkaq inspektoriati ndërtimor ka vijuar aksionin për prishjen e ndërtimeve pa leje në Tiranë, me prishjen e një shtese pa leje në katin e sipërm të një pallati, në rrugën Muzakët, në njësim bashkiake numër 9. Po ashtu ky inspektorat dhe policia bashkiake kanë vijuar me sekuestrimin e betonierëve dhe objekteve të tjera që ndihmojnë në ndërtimin e objekteve pa leje në kryeqytet. Gjë rastin të bëj thirrje këtyre firmave të cilat disponojnë betoniere, pompa apo mjete të tjera, që ne do të vazhdojmë ligjin dhe do të kalojmë në sekuestër të këtyre mjeteve, ne do të konstatohen këto mjete pranë objekteve që po ndërtohen pa leje. Kreu inspektoriati ndërtimor shprehet se ky proces do të vijojë edhe në ditët në vijim dhe në bazë të ligjit të ri do të vlerësohet çdo rast të vetë deklarimit për ta vendosur atë në kushtet e ligjshmërisë.